Flasim për dashamirë, do të flasim për mundësi shumë të mira që jepen voglyshve, që jepen fëmijëve për të kaluar pushimet verore. Në fakt, e thamë që shkolla pra ka mbaruar tashmë, nis në 15 shtator, pra është një periud shumë e gjatë në cilën prindrit nuk munden që të shkojnë me pushime me fëmijët e tyre më shumë se sa 2 javë apo 3 javë. Kështu që gjatë kësaj periudhe fëmijët kanë mënyra nga më të ndryshme për të mësuar më mirë gjuhët e huaja apo çfarë do lloj lëndë tjetër që zhvillojnë në studimet e tyre për të thelluar njohuritë, për të socializuar me njëri tjetrin, për të qëndruar më larg televizorit dhe më larg tabletave, telefonave që janë bërë në fakt një lloj varësie jo dhe aq e shëndetshme. Për këtë ofrohen kampuset verore, ne konkretisht do të flasim për njërin prej tyre që quhet Time Center dhe unë në studio kam ftuar menaxherin e këtij kampusi veror, zotin Fation Nikolla. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit ju për ftesën. Fëmijët në fakt për te argëtimit mirë është që në po këtë formë, pra po aq argëtuese të bëhet edhe mënyra se si ata se tu është studiojnë apo thellojnë njohuritë e tyre dhe mbi të gjitha të ndërveprojnë. Se ne brezi ynë luante në lagje, njiheshim të gjithë me njëri tjetrin, kishim këndet tona të lojrave dhe argjonim disa orë së bashku, ndërsa sot fëmijët bën një jetë shumë sedentare dhe të izoluar, përpara tabletit, telefonit, televizorit e kështu me radhë. Kështu që këto janë mundësi shumë të mira. Po ndërkohë kur nis ky lloj kampusi, në cilën periudhë ka nisur tashmë apo? Po kampusi ka rreth më shumë se një javë që ka nisur në institucionin tonë. Një nga arsyet pse ne vendosëm të nisim të vit këtë program ishte kjo që ju sapo thatë. Normalisht fëmijët janë të mbyllur, futen në një botë virtuale dhe nuk janë shumë social. Ne kemi nisur kampusin duke filluar nga data 5 qershor, dita fundit e shkollës, dhe vazhdon deri me datën 31 gusht. Deri në 31? 31 gusht. Dhe do vetëm fëmijët mund të vinë çdo ditë atje? Po, fëmijët mund të vinë çdo ditë. Nuk është kampus 24 orë, siç se ne po thoshim si ideja e kampuseve në Amerikë, që në fakt fëmijët mblidhen në një ambient natyror, të shëndetshëm dhe qëndrojnë atje me ditë të tëra 24 orë në mbikëqyrje padyshim. Atëre, ne normalisht si ide e implementuam nga kolegjet jashtë dhe pastaj duke zbatuar dhe kurikulat e Ministrisë së Arsimit dhe Sportit e përshtatëm në një version për sistemin tonë. Kampusi është një kampus që funksionon nga hëna në të premte, 5 ditë të javës, është nga ora 9 deri në orën 5 mbas dite. Fëmia ka të përfshirë ushqimin, ku përfshihet para dreka, mini mëngjesi që quhet, dhe dreka, të cilat janë vakte të bollshme, siç mund ta shihni edhe në ekskursionet edhe gjithë. Kampusi është ndërtuar 40% e ditës ose 40% e programit është aktivitet në natyrë dhe 60% e programit është aktivitet në institucion bazuar në moton të mësojmë duke luajtur. Që do të thotë fëmia nëpërmjet lojrave mëson 5 gjuhët e huaja, mëson kompjuterin, programet bazë, njohuritë bazë nga arsimi parashkollor dhe arsimi fillor. Pra, ka dhe fëmijë që ende nuk kanë nisur shkollën? Ka dhe fëmijë, është aktualisht është mosha 5 vjeç, të cilët nuk e kanë nisur shkollën, i bie të jenë në sistemin parashkollor, të cilët mësojnë. Është zgjedhja e tyre e programit që ose e njohurive që duan të thellojnë apo është një program standard për të gjithë? Jo, ne kemi bërë një program standard, kemi implementuar sistemin skocez, fëmijët në momentin që regjistrohen në varësi ka dy ndarje. Ndarja e parë është në varësi të moshave, që do të thotë është mini grupi që ne quajmë që janë parashkollorët 5 deri në 6 vjeç. Është mosha e vogël 6 deri në 7 vjeç dhe pastaj është mosha e madhe 8 deri në 12 vjeç. Në këtë rast ne bëjmë pastaj përzgjedhjen, që do të thotë, fëmia në regjistrimin e parë ndahet në varësitë moshës, pastaj ndahet në varësitë të ecurisë dhe të pasionit që fëmia ka. Dhe aty fëmia zgjedh vetë se te kush klas dhe te kush laborator do të vazhdojë pastaj ecurinë gjatë kampit. Duke i shohim në ambiente natyrore, në fakt jo dhe aq të bukura, mund të ishte edhe një çik më jeshile. Si përzihen ambientet ku që fëmijët vizitojnë? Kjo që ju po shikoni këtu faktikisht është pjesë e asaj që e programit të kampit që ne kemi bërë të njohim qytetin tonë. Për fat mirë dhe për fat keq Tirana ka shumë pak mundësi, shumë pak ambiente që të gjelë për ta. Dhe ne i marrim fëmijët dhe i çojmë në Guida çdo ditë ku fëmijët mësojnë të njohin rrugët e qytetit. Mësohen që nga baza, si kalohet në semafor, ku janë vijat e bardha, pse duhet ta presim atë 40 sekondë apo 30 sekondë që del në semafor, ku është rruga
Po të them kot, javën që kaloi kemi mësuar rrugën Sander Prosi, rrugën Mamet Gjollesha, pra dhe pse janë këto emra, sepse thjesht ai mund ta një çfarë përfaqësojmë se janë vënë këto emra. Pastaj fëmia shkon në muze, shkon në teatr, shkon në kinema, këto janë institucionet. Pra ju situash nuk dilni jashtë Tiranës, nuk kryoni. Ne nuk dalim jashtë Tiranës gjatë aktivitetit ditor. Ndërsa një herë në javë fëmia ka ekskursion të madh ku përfshihet ekskursioni. Javën e kaluar ne ishim në pezë, në pishina, në dajt. Kto janë pak a shumë vendet afër ku. Si janë këta fëmijë sot? Janë si ne dikur, domethënë edhe grinden nga ndo pak me njëri tjetrin apo kurësisht janë më të shumtë? Sigurisht do jem shumë i hapur. Normalisht jo se secili do të mbrojë fëmirin e vet. Ne kemi qenë pak më të shkathët se fëmijët e sotshëm. Do të thotë fëmijët sot kanë. Ne më të shkathët se këta. Po, kemi qenë shumë më natyral. Fëmijët sot ne kemi ditur të krijojmë lojra. Ne kemi ditur kemi pasur më fantazi. Kemi pasur më fantazi. Ndoshta edhe pse na kanë munguar mjetet. Normalisht ne nuk i kemi pasur këto mjetet që kanë fëmijët sot. Fëmijët sot kanë inteligjent. Kanë dhe imagjinat, por problemi që ndron që janë të mbyllur. Shumica e tyre ndoshta nuk janë mësuar në jetë sociale. Mua më ka ndodhur 3 ditët e para që fëmijët nuk dinin të luanin shah, fëmijët nuk dinin të luanin futboll, fëmijët nuk dinin të luanin volejboll. Dhe ajo që është më keq është fëmia qante po të humbte, pra nuk e njihte humbjen. Sfidën dhe humbjen. Do të thotë, një nga rregullat bazë kur vjen në kamp fëmijës i thuhet që ne do mësojmë me rregull, që do të thotë, ne dhe po humbëm nuk çajm, po punojmë fort që të fitojmë herës tjetër. Sa mësues janë në total që kujdesen për këtë? Është një numër i konsiderueshëm. Atëherë, klaset ndahen në mini grupe të vogla, maksimumi që mban një klasë është deri në 12 persona. Është një staf i konsiderueshëm mësuesish që punojnë, sepse institucioni arsimor profesional Time Center që unë menaxhoj nuk ofron vetëm programin e kampusit veror, ne ofrojmë një larmishmëri programesh, ofrojmë këtë javë ne hapim dhe regjistrimet për kopshtin. Në 1 shtator fillon cikli i parë i vitit parashkollor, pra është një sistem programesh që ofrohen brenda një institucioni. Ndërkohë besoj fëmijët edhe testohen gjatë kësaj periudhe për njohurit që kanë marrë. Absolutisht. Vlerësohen ata në fund me një certifikat që gjithsesi është e njohur dhe e vlefshme. Atëherë, fëmijët gjatë gjithë kohës stërviten dhe trajnohen për të dalë përpara publikut. Marrin ato që ne e quajmë programi i trajnimit të leadershipit. Do të thotë fëmia mëson, janë tre formatet e prezantimit në publik: town hall meeting, public speaking dhe role speaking. Fëmia mëson të mbroj ose të paraqes një dëshirë apo një pasion të vetëm përpara publikut. Fëmia mëson të komunikojë me publikun, do të thotë përballet me një panel që i bën pyetje dhe përgjigje ose ato që janë kuicet inteligjent. Dhe me thonë fëmijës i bëhen pytje nga personat ndryshëm, ku përfshien dhe personajet të famshëm, të fushave të letërsis artit, dhe fëmija mëson dhe të interpretojnë në përmjet formatit role speaking. Në fund, mas i mbaron gjithë trajnimet, fëmija merë një certifikat, që ne kemi quetur certifikata e leadershipit. Përveç kësaj, fëmija merë pastaj në fund të gjdo dite, shpallet kampioni i ditës. Pra fëmija është gjdo ko i motivuar. I motivuar në sport, sepse ka fëmijë që janë shumë të mirë në fushën e sportit, ka fëmijë që janë shumë të talentuar, unë i kam parë këto ditë në pikturë, ka fëmijë që janë shumë të talentuar në letërsi, ka dhe fëmijë që janë shumë të talentuar në vegla muzikore. Të gjithë ne i motivojmë dhe i promovojmë në. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për të kuptuar pasionet e fëmijëve, por po aq edhe për të stimuluar ata që të investojnë te kjo gjë dhe të ecin përpara. Kurioz jam ndërkohë për prindrit, sa skeptik si thua është në kuptim mund të jenë ata për të sjellë fëmijët në këto ambiente mësimore dhe në kuptimin që edhe vetë fëmia përgjithsisht preferon që të argëtohet, të shkojnë në pishinë, të shkojnë në det, të shkojnë në mal, të bëjnë një zgjedhje markëtuese sesa të vazhdojnë. Në ditët e para kur ne po bënim, ne kemi lançuar programin e kampusit veror që në 14 mars në ditën e verës dhe gjatë gjithë kësaj kohe un jam marr personalisht vetë me pyetjet ose me të interesuarit kur vinin dhe pyesin ke zyra informacionit pranë institucionit. Dhe të gjithë prindrit në fillim kishin idenë që kamp do të thotë t'i japësh fëmijës një top dhe ta lësh gjithë ditën të luaj. Jo, unë i thoja nuk është kjo ideja që ne kemi bërë. Ideja është që fëmija në një kamp mbi gjitha duhet mësohet me një rregull. Duhet mësohet që ushqimi hahet në orë. Duhet ketë një disiplinë strikte, duhet ketë një disiplinë që shiko ka dënime. Në momentin që fëmija shkel rregullat e kampit ka dënime. Rregullat mund të jenë duke filluar nga rregullat edukativ, pra që fëmija përdor fjalë jo etike, që fëmia
qan, apo që fëmija nuk pranon të luaj, në të gjitha këto ka ato që ne quajmë minuset dhe pluset në fund të ditës. Ka penalizimet për katëse? Ka penalizimet për katëse nga mësusi kujdestar që fëmija ka. Ndërkohë, ju keni marrëdhënie me, si thua, kampuse si motra në Shqipëri ose jashtë vendit për të ndërvepruar po, për shkuar atje? Ne kemi bërë shkëmbime kulturash, ne kemi shumë nxënës që kanë qenë pjesë e institucionit dhe studion jashtë. Kemi bërë shkëmbime kulturash me nxënës nga kampet e tjera, nga institucionet dhe kolegjet e tjera. Gjithashtu kemi bërë dhe marrëveshje bashkëpunimi me organizata kombëtare dhe ndërkombëtare që merren me motivimin e të rinjve dhe brande shumë shumë suksesshme ndërkombëtar në këtë fushë, në fushën e arsimit flasim. Ndërkohë tarifat që duhet paguhen, s'është domosdoshmëri të themi, por parafërsisht ju mendoni që ato janë të përballueshme nga stresa e mes? Absolutisht po. Parafërsisht, unë do t'ju tregoj një po, në qëse do një më të bëni, po, nuk duhet të një sekret, normalisht, jo, nuk është sekret, sepse çmimi është diçka që është e publikuar. Okay. Në fillim, bordi drejtu solli idenë që ne për këtë vit, duke qenë se ishte eksperienca e parë me programin e kampusit veror, të nxjerrim një çmim ofertë. Dhe unë e kundërshtova sepse e quajta një çmim qesharak, në kuptimin. Çmimi i kampusit veror është 80.000 lekë në muaj, me të vjetra, ose 8.000 lekë të reja në muaj, por ofrohet mundësia që të paguhet edhe 20.000 lekë në javë, ose 2.000 lekë të reja. Po ta përpjestosh, fëmija aq nuk jarë, pra, se më shumë se aq i argjon në shtëpi, pra mund ta paguaj edhe me këste, sepse ka prind që mund të marri pushime 2 javë, unë nuk kam pse t'ja marr pagesën për një muaj të plot, po ja marr vetëm për ato 2 javë që fëmija do jetë në kamp. Përgjithsisht prindrit kanë preferuar që ta rezervojnë, si thua, kursin të plot apo e sjellin kështu më pas herë. Në ditët e para ndodhi që të gjitha regjistrimet ishin javore, pra paguam vetëm javën e parë dhe pa mbaruar java e parë, të gjithë prindrit erdhën dhe tashmë janë të gjitha të rezervuara mujore, normalisht. Sepse është fëmija ai që ta jep rezultatin. Fëmija e provon, kjo ishte pakti që ne kemi bërë me prindrit. Unë i thoja, shiko, lëre të sot fëmija, ta provoj një javë, në qofë se nuk i pëlqen, ne po miq mbetemi. Dhe ndodhi që të gjithë fëmijët, jo vetëm që e kanë pëlqyer, po posjedhin dhe shokët dhe shoqet, dhe ne kemi arritur në stadin që po mbyllim regjistrimet, duke qenë se po te kalohet limiti i praninëve. Ndërkohë kurioz jam për këta shkrenë në për këto muzeumet, edhe ne kemi pas bërë në shkollat ekskursione, dhe sigurisht shumë prej nesh aso kohë kemi qenë nxënës ndoshta pak më të përgatitur se sa këta sot, se nuk ishim çtjetër dhe ta kalonim kohën, në kuptim. Po në momentin e parë që shohin një muzeum, si reagojnë? Kanë një uri të mjaftueshme, të paktën ata që kanë filluar tashmë shkollën, kanë 2-3 ide bazë se çfarë po shohin dhe se cila është historia? Ne shkuam te Muzeu Kombëtar dhe mund më ndodhi që njiftin Ismail Qemalin dhe Isa Boletinin. Dhe nuk e njiftin se e kishin studiuar në shkollë, po e njiftin nga ndeshjet e futbollit, pra lojtarët e kombëtarës. Po ti pyesësh si njiftin. Nëse ka që të kenë informacion, pastaj se si e kanë marrë informacionin e kanë dhe ne mundohemi që t'ia shtojmë më shumë informacionin. Dhe kanë kuriozitet apo jo? Kanë mendim vetëm të tyre. Ka kuriozitet. Përgjithsisht për vlerat e kombit ton ka shumë kuriozitet. Domethënë, dhe mua më pëlqen mirë sepse ne mundohemi t'i motivojmë që ta duam Shqipërinë. Ne kemi një moto, ne besojmë tek Shqipëria, ne duam Shqipërinë. Dhe fëmia çdo mëngjes e nis me himnin kombëtar kampusin. Dhe himnin kombëtar, jo himnin zyrtar, pra që ka është i shkurtuar, por variantin e plot të himnit. Më pas mëson nga një këngë çdo ditë që i mundson atij të dashuroj vendin e vet, të dashuroj atë që përfeshëm. Atë dashuria është shumë e rëndësishme dhe në shkolla gjithmonë jam përpjekur mësuesit që të na bëjmë pra që ta duam sa më shumë vendin tonë dhe t'japim kontribute sa më të mëdha. Kështu që shumë mirë që këta fëmijë edhe periudhën e verës, që si që thash është kohë e gjatë, e harxojnë duke investuar për të ardhmen e tyre për një uritë më të eshme. Unë do t'i bëj një dhuratë, do t'ja sjell shumë shpejt në USB, sepse unë realizoj një program me prallat klasike për fëmijë. Do t'ja sjell që fëmijët ta vizualizojnë në një monitor në ambientet tuaja, sa herë që të duan. Shumë faleminderit. Faleminderit që ishit këtë mëngjes me ne. Faleminderit ju. Edhe shumë suksese për iniciativa të këtilla që unë i vlerësoj shumë dhe uroj që të zgjerohet për t'i dhënë mundësinë që të kenë një marrëdhënie edhe me natyrën më të fortë këta fëmijë në këto pak ambiente që kemi mundësi të paktën në Tiranë, por pse jo ju mund të lëvizni siç e keni edhe në mendje edhe jashtë Tiranës.
Shumë faleminderit. Faleminderit dhe sukses. Faleminderit. Mirë të dashur miq, këto ishin temat që kishim përzgjedhur për sot këtu në Mirë se Vjen, sigurisht tema që na interesojnë të gjithëve. Ndërkohë, theksojmë nëse mundemi se ku mund të vazhdojnë njerëzit të aplikojnë për aq vende sa mund të kenë mbetur bosh, megjithëse ju thatë që pothuajse po të kalohet numri i regjistrimeve. Atëre. Ku ju gjeni në Facebook? Atëre. Mund ta gjeni në websajtin tonë zyrtar timecenter.al, ka një opsion regjistro kampus. Mund ta bëni regjistrimin nga telefoni, nga smartphone-i ose nga tableta ose nga kompjuteri. Por mund të ngjenë dhe të kruga Frosina Plaku, ku është institucioni, pa shkuar të shkolla në Jufrashe. Okej, kështu që qojni vëglyshët tuaj, qojni fëmijët tuaj atje, edhe nëse nuk e kanë nisur ende shkollën, por pa që dhe ata që janë në klasat e para. Sepse do të argëtojnë, do të mësojnë më shumë dhe do të socializojnë më shumë me bashkëmoshatarët e tyre. Faleminderit edhe një herë.